Festivali Ekrani Artit vjen në edicionin e 3 të tij në Shkodër, i ardhur me risi dhe ndryshime rrënjësore në këtë vit të tretë, si një festival tashmë më i rritur, ai do të sjellë ndërthurjen e filmit dokumentar mbi artin me atë eksperimental dhe video artin. Art House e ka zgjeruar bashkëpunimin dhe gjithçka nis mbrëmjen e 16 majit në Teatrin Migjeni, aty ku organizatorët zgjollën të ndajnë detajet e edicionit të si vjetëm. Risia parë është se një farmënyrë i nashkut nga lidhja direkte dhe vetme me Los Kermo del Arte, që ishte festivali filmit i cili e gjeneroj një farmënyrë të ekranin e artit. Këtë vit përveç Los Kermo del Arte, kena partnerët të tjerë, si që janë Oberhausen Film Festival, është Van Abin Museum, kena një përzjedhe nga video arti shqiptar, i kurur nga Adela Demetja, kena një film nga një artist shqiptar, si që është Pleura Gjafa, kena një regjizore gjermane e cila vjen me një përzjedhje filmash eksperimental, e cila është Silvia Schkedelbauer. Shpresojmë të kena edhe një pjesëmarrje të madhe të shikuesve, qysh në hapjen që e kemi këtu në Teatrin Migjeni, edhe më ndenë në ditë në vazhdim, ku paraditeve me gjithmonë Art House, një pikë ku do të prezentohen programet e filmave, kurse në darkë do jemi në oborët. Janë rigjetur gjurmët historike të Shkodrës që të ngjallën prej harrese e të rihapen për të pritur publikun. Filmat do të shfaqen në oborë karakteristike dhe një prej tyre është Shtëpia e Dromenos, që më shumë se 100 vite më parë u bë kinemaja e parë shqiptare, por këtë herë janë të tjerë mikpritës. Ideja për të rivlerësu momentin e oborëve si një moment që një farë mënyrë është edhe në konceptin e vetë projektit Art House, ku dimensioni privat dhe dimensioni publik, dimensioni lokal dhe dimensioni ndërkombëtar bëhen bashkë. Pra, mendojmë që ta hapim këtë lojqasjet edhe në oborët e shpive në Shkodër, por edhe me të ndrejten për të vlerësu këtë dimensionin e oborëve si një pasuni që Shkodra e ka, edhe e cila nuk mund t'i përkasin vetëm të shkumës, por duhet pa tjetër të vlerësohet sot edhe të shifet si një mundësi për të ardhmen. Nuk duhet shifet vetëm me nostalgji, por duhet shifet si një mundësi për një zhvillim, edhe diçka që mund të identifikojnë qytetin tonë edhe në të ardhmen. Si mjet ideja e gjus filmike zgjanohet duke e kalu jo vetëm nga videoja tek filmi me trash kurt dhe tek filmi me trash gjatë, që janë tre forma ose standarde që e kanalizojnë gjuhën filmike në rrugë specifike e caktuame, por kemi si të thush edhe ato që mund të konsiderojmë si repertat më të vjetër të gjus video artit. Tematikat e videove dhe filmave që këtë vit do të shfaqen janë të ndryshme dhe artistët vijnë nga vende të cilat bartin përvoja të ndryshme jetësore dhe artistike. Dhe kështu ekrani i artit mbetet një mundësi ideale për shkëmbime kulturore. Partnerët e këtij viti janë Qendra Arka, Ministria e Kulturës, Muzeu Marubi, GT Institut, Bashkia Shkodër, Teatri Migjeni, Van Abe Museum, Kurzi Filmtej dhe Los Kermo del Arte.